Horoskopi ditor 30 nëndor 2023. Dashi, për ju dash thuhet se sipas horoskopit mund të keni ndjenjë shqetësimi për shkak të hënës të kundërshtim. Megjithatë, problemet e shumta të pazgjitura në punë, për momentin do të jenë plot forcë dhe guxim. Nga krau tjetër duhet të shtrëngoni dhëmbët. Një ditë e cila mund të jetë parashikuar për të Merkurën kryesisht, do të ketë një rikuperim më të mirë fizik dhe mendor për ju. Du t'i jepni më shumë forcë edhe në botën tuaj profesionale, e cila parashikohet që të ketë kthjellime shumë të mira dhe pozitive dhe projekte për të cilat amendsohen nga shefat tuaj se do t'ju besohen vetëm ju. Andaj, përkushtohuni më shumë në punë. Demi. Për Demi thuhet se do të jetë një ditë mjaft interesante. Tani është elbësore të jeni me aleat të vlefshëm rreth jush, e cila mund të kuptohet se nuk i keni për momentin, por dëshira për të ndryshuar punë, role, kompani do të rritet. Kjo do të thotë se keni shumë nevojë të ndiheni të mbështetur dhe të suportuar. Në krau tjetër do të jeni dhe të vlerësuar. Ju duhet të prisni akoma dhe më shumë më përpara, sepse në fakt do të keni akoma dhe më shumë përfitime. Binjakët. Për binjakët thuhet se ju pret një ditë e mirë, por diçka nuk është shumë në rregull me ju. Ka të ngjarje të keni një periudhë që do t'ju mungojnë stimul të duhur. Edhe nga krau tjetër, kjo do të jetë edhe në punë, por po ashtu edhe në dashuri. Ju duhet të filloni të mendoni se çfarë duhet të funksionojë për vitin 2023, sepse tashmë do të jetë në përfundim. Gafordhja. Siç tregohet nga horoskopi, në fakt do të jetë një ditë e nënvlerësuar, sepse hëna në kuadratur do të jetë dhe do të sjellë disa probleme të pazgjitura, në dashuri por dhe në punë. Në orët e ardhshme do të jeni disi të hutuar, ndoshta dhe të diskutueshëm dhe do të dëshironi të debatoni me dikë. Luani. Do të jetë një ditë shumë e madhe fuqie. Këto ditë yjet kanë për t'u ndihmuar dhe suportuar, sepse nuk do të jetë tepër e pamundur të fitoni sfidat e radhës dhe do të zgjidhni që të përballeni me to. Fatkeqësisht, shqetësimi juaj i vetëm mbeten parat dhe lodhja fizike. Ju mund t'ja dilni. Virgjëresha. Do të duhet e dashur virgjëreshje të përvishni mëngët dhe të filloni të riorganizoni disa ide për të cilat i keni patur dhe të mëparshme. Kohët e fundit ju është dashur që të përballeni me disa vështirësi dhe njerëz jo shumë bashkëpunues. Mendja juaj është i qartë dhe zemra juaj është e hapur. Përpiquni të ndiqni më të mirën. Peshorja. Sipas parashikimeve, hëna në shenjë do të përforcojë intolerancën tuaj ndaj të tjerëve. Ka të ngjarje që në orët e ardhshme të jeni kundër gjithçkaje dhe të gjithëve dhe të rrezikoni të acaroni akoma më shumë një person. Akrepi. Nuk do të jetë një ditë e pakëndshme, por kjo do të thotë se do ju duhet të bëni pak më shumë përpjekje. Ndërkaq Venusi do të jetë ajo e cila do të japi një pamje më të mirë jetës tënde. Kjo do të thotë se është koha e duhur për të hequr qafe zhgënjimet e retrospektivës dhe të shkuarës tënde, me të kaluarën tënde të trishtuar dhe për t'i hapur më shumë sërish ndaj prioriteteve të takimeve. Shigjetari. Kjo ditë do të duket sikur është më e mirë se ditët që mund keni kaluar. Sigurisht, nëse keni patur dyshime në punë apo dhe në dashuri, do të ishte tepër mirë që të diskutonit dhe do të përpiqeni të sqaroni diçka e cila mund të ketë ngelur hapur. Bricjapi. Sikurse parashikohet nga horoskopi, do të jeni pak nervoz, ndoshta edhe më shumë se zakonisht. Do të vazhdoni të jeni një ndër shenjat më të preferuara në orët në vijim, sepse në fakt do të keni dhe peshën e detyrave më të mëdha. Përgjegjësitë që do të merrni përsipër do të jenë të negocueshme dhe do të kërkoni suport për t'i realizuar. Do të ecni përpara. Ujori. Për ujorin thuhet se kjo shenjë në fakt do të marrë përsëri lirinë e merituar dhe që i është dashur. Hëna në aspektin e shkëlqyer ka për të dhënë energji dhe vitalitet me bullok, gjë e cila ka për të bërë që sigurisht më shumë do të varet nga mosha e secilit për jush. Aktualisht e ndiqni këtë horoskop dhe një përgjegjësi shumë e veçantë që ka. Një i ri, për shembull, mund të ketë një zgjedhje për të shkuar diku në një destinacion të largët. Peshqit, është një ditë më shumë aktive në të cilën ju jeni mësuar dhe do të filloni të bëni plane për vitin 2024. Nëse keni kërkesa ende në mendje, atëherë duhet të lëvizni tani. Muajt e parë të vitit të ardhshëm do të jenë shumë të rëndësishëm për ju. Nga krau tjetër do të arrini rezultate shumë të larta.